Ore krenor dhe mamure argumentin në tim, se unë kështë të thonë, të njëjtit njerëz që 20 vjetë në pushtet, super milionera, të ndira korupcion, krimi organizum, deri në avolem 2 milionsh me një enter të kompjuterit, edhe qëta posilë në nënstop që 20 vjetë, e ti nuk dërë mja onë shonsën vetëvendosis për me, unë me nejë që kishme kunë, jo logike, vetëvendosja mi morë ma pak se 40%. Vetëvendosja. Është jo logike.